Kampioni absolut në kategorit VBA, IBF dhe VBO, Vladimir Klitschko, nuk e ka ndërmend të tërhiqet nga boksi, pa marë parasysh që vëlla i tij e la boksin dhe mirët me politik. Duke folur në Avars Laureus, në Austri, Vladimir tha se edhe ai do të ndjek rrugën e vëllait të tij, por vetëm kur ai do të varë dorzat e tij, pra në një të ardhme të afërt. Von seiner Partei, der ist der Founder von der Partei und natürlich mit Unë mendoj që Vitali është një njeri me zemër të madhe. Ai ka mbështetjen time në të gjitha momentet, që i dukem që jam i nevojshëm. Por sigurisht edhe tani që është në politik. Ai ka hyrë në politik sepse është i bindur se mund të kontribuoj për vendin dhe popullin e tij, dhe këtë është duke e bërë besoj në mënyrën më të mirë. Unë për veten time mund të them që nuk e kam në plan të tërhiqem nga boksi. Kam akoma për të dhënë këtij sporti. Ndoshta edhe unë një ditë do të merrem me politik, por atëherë dorzat e mia do të jenë të varura në mur, tha Vladimir Klitschko.